Flasim për kushtet e motit, lidhemi drejt për drejt me Adiola Bani nga Meto Alba. Adiola, përshëndetje, faleminderit për ndërhyrjen. Përshëndetje, mirëseu gjej. Atëherë shkurtimisht si paraqitet situata dhe kushtet atmosferike për sot dhe si pritet jetë në ditën e vazhdimit, në fakt se ishim ankuar shumë nga moti i ftohtë, por duke se tani po ankohemi nga zagushia. Në fakt, sot edhe nesër mbetemi me temperatura tipike të maj, pasi maksimumi parashikohet jo më shumë se 24-25 gradë Celsius sot dhe ditën e mërkurë, por duke filluar nga dita e enjte dhe në vijim në fundjavë, presim sërisht atë zgushim që kishim gjatë fundjavës, pasi vlerat maksimale gjatë orëve të mesditës ngjiten mbi 25 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumi në rang territori parashikohet edhe mbi 29 apo 30 gradë Celsius. Kështu që na pret sërish një fundjavë e nxehtë si ajo që lam pas. Për sa i përket kushteve të motit, do të kemi kryesisht mbi zotërim diellimeve për jashtuar mesdita të së mërkurë të enjte të fillim të vranësirave lokale dhe reshje të pakta të izoluara shiu, janë reshje të papërfillshme do thoja pasi nuk do të përfshijnë gjithë territorin dhe janë shumë afatshkurtra. Më pas presim që mesdita e së enjtes dhe në vijim të kemi kryesisht motë të kthjellët pavarësisht vranësirave të pakta dhe kalimtare që do të jenë her pas here prezente. Mazatari të nxehta, le të themi në gjuhën e përditshme si një lloj zagushie, ka origjinë Adiola apo është e përshtatshme për këtë stin? Në fakt nuk janë shumë normale gjatë stinës, të paktën gjatë muajit majit, kemi qarkullim të masave aerore nga veriu i Afrikës, të cilat na sjellin temperatura të larta në territor, lagështitë e lartë e cila e bën akoma më të ndjeshme temperaturat e larta, po ashtu prezencën e grimcave të pluhurit dhe kur bien ato reshjet e mesditës na sjellin atë shiun i cili është jo i pastër shime bal. Bie aktualisht, por po, është e vërtet, por që presim, duke qënë se si vjeti kemi patur më herë qarkullimin e masave ajrore nga veriu i Afrikës, gjatë muajit maj presim që të kemi shumë ditë me temperaturat e larta dhe më pak ditë do t'jenë ato ditë që do të na sjellin temperaturat tipike të muajit maj. Kryesisht do të kemi ditë me temperaturat e larta mbi 2 gradë Celsius më të larta se vlerat normale klimatike. Po për Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, Adiola? Për sa i përket kushteve të motit në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë, presim që sot edhe nesër temperaturat e ajrit jenë maksimumet jo më shumë se 22-23 gradë Celsius, duke filluar nga dita e enjte dhe në vim dhe aty presim rritje të ndjeshme të temperaturave, duke bërë që maksimumi në Kosovë të ngjitet edhe në 26 gradë Celsius gjatë fundjavës, ndërsa në Maqedoninë e Veriut presim vlera termike edhe 28 gradë Celsius. Kushtet e motit do të jenë kryesisht me kthjellime, por mesdita na sjell her pas seri prezencë të vranësirave dhe të reshjeve të pakta dhe të izoluara. Nuk do të jenë reshje problematike në sasi shumë të pakë dhe afat shkurtra. E qartë. Adiola, faleminderit, kënaqësi për herë për ndërhyrjen. Faleminderit juve.